Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje. Historia zyrtare e regjimit komunist shqiptar thotë se në vitin 1921 ishin 200 komunistë parashkryuan, partin komuniste. Dhe kuptohet kjo ishte një ngjarje pasaj me pasoja afatgjata. Ngjarja më me pasoja afatgjata një historinë e krimit shtetit shqiptar pas shpalljes pavarësisë në kuptimin politikë. Tani, këtu shikoni shpinë ku themelua partia në Tiranë. Tani, pati shumë botime gjatë kohës regjimit komunist, botime zyrtare, kuptohet. Pati disa versionet një libri historia e partis, e punës e Shqipëris, që i mërë ngjarjet që nga themelimi. Vet historia e Shqipërisë ishte përqendruar në shekullin 20 rreth kësaj partie, domethënë botimet e historisë, por çuditërisht lista e komunistëve të parë, 200 komunistëve nuk u botua asnjëherë, në asnjë lloj botimi të regjimit komunist. Dhe arsyeja këtu nuk ishte se një pjesë e madhe e tyre u shpall në armiq me Enver Hoxha, sepse ai dhe në kujtimet e vetë ai përmend dhe ata armiqt duke i etiketuar, kuptohet, mendje me një kënaqësi të egër. Arsyeja kryesore për mendimin tim ka qenë se të zbuloj që pjesa më e madhe e komunistëve që themeluan partinë ishin gjakovarë. Me qyteti Gjakovës, me qyteti 99% të tyre, të cilët kishin ardhur në Shqipëri për studime për të shkolluar në kohën e monarkisë zogiste, ose kishin ardhur në periudhën midis dy luftrave me familjet e tyre të dëbuar nga përndjekja e serbëve në vendlindjen e tyre, si shumë shqiptarë tjerë të Kosovës dhe Trojeve tjera në Jugosllavinë e dikurshme dhe të më vonshme. Por është e çuditshme prania e tyre në themelimin e Partisë Komuniste Shqiptare. Ishte koha kur Shqipëria ishte bashkuar me Trojet e mbetur në Jugosllavi, ishte shpërbërë Jugosllavia monarkiste, por me gjithë të dy partit komuniste nuk e njënin të realitet e Shqiptare dhe Jugosllave, e quanin vepër të fashizmit, Shqipëria madhe, dhe çuditërisht këta komunist gjakovar marën pjesë si antarë të melus Partisë Komuniste të Shqipërisë. Madje, janë dy prej tyre drejt për drejt të melus, Elhamin Imani dhe Sadik Stavileci. Njëri prej tyre eroi popullit në Republikën e Shqipërisë, madje. Elhamin Imani pastaj do të arrinte poste të larta në Jugosllavinë komuniste. Unë, duke kulumtuar botimet, kërkimet, arkivat në Republikën e Shqipërisë, botimet në Jugosllavinë, kam arritur të vërtetoj rreth 50 prej tyre. Dhe kur them 50 këtu, dhe të kemi parasysh që shifra 200 është një shifër hermetike që nuk përfaqëson gjë, mund të kenë qënë dhe 120, mund të kenë qënë dhe 90 komunist, që që pesha e gjakovarve rritet. Duke të pabesushme, po janë shumë, janë vërtet shumë. Elhamin Imani, si që thash, pas tutës më bajti postet lartë a një Jugosllavisë, Sadik Stavileci, pjesëmarës në mbledhjen themeluse, eroj popullit, Ajdar Dushi, sekretar organizativ i Komitetit të Partisë Komuniste për Qarkun e Durrësit, atëre kur kishte 10 komitete qarkore,
më pas u vradhe një gjimnaz në Gjakov pa emrin e tij. Veli Deva, drejtuesi i rinisë për qarkun e Tiranës, pastaj pastuesi drejtuesi i lartë Kosovës në zënës i drejtuesi i lartë Partia Shtetërore në Kosovë në zënës i gjimnazit të Shkodrës. Emin Duraku, gjimnazist në Shkodër në Gjakovar, ero në Shqipëri dhe në Jugoslavi, ero i popullit të Shqipëri, ero i popullit të Jugoslavisë. Fadil Hoxha, Fadil Alim Hoxha, se janë dy. Zënës i Shkodrës Normale në Elbasan, drejtues i lartë shtetëror dhe partijak në Kosovë pastuesës, në kujtimet e ti të regon për veprimtarinë në themelimin e PKSH-s. Ismet Shakiri, gjithashtu i ardhëm Shqipëri për shkulluar, drejtues i lartë pastuese, deri kryetari Krajinës Autonome të Kosovës. Gjavit Nimani, vllai Elami Nimanit, zënës i Normales, pastuese të drejtues i lartë shtetëror partijak në Kosovë, Qafer Spaiu, pastuese të drejtues i lartë partijak shtetëror në Shqipëri, minister, zëvendës kryeminister, kandidat i biros politike, kunat me kryeministrin e fundit komunist Adil Qarçani, Mehmet Hoxha, i ardhur për shkolluar në Shqipëri, prefekt në Dibër, drejtues i lartë komunist pastuesës, Ymer Pula, nxënës i gjimnazit të Shkodrës, i ardhur për shkolluar drejtues i lartë komunist pastuesës, Gjeladin Ana, i shkollës normale të Elbasanit, drejtues i lartë të gjithë Gjakovar, Recep Gjia, ose Gjia, personaj shumë interesant, i ardhur në Shqipëri ndërmjet dy luftrave, shofer, ndërlisi Partisë Komuniste Jugoslave me Partinë Komuniste Shqiptare, pas luftës diplomat Jugoslav në Tiranë, i përmendur nga Enver Hoxha si shefi UDB-s në ambasadën Jugoslave në kone konferences Partisë për Tiranë në 1956, arriti deri zëvëndës minister i punëve të jashtme të Jugoslavisë, Sabrije Vokshi, e njohur kjo antare Partisë Komuniste Jugoslave dhe asaj Shqiptare, Qemal Bakia, Zansi Gjimnazi Shkodrës, Besimi Mami, i ardhë me familje në Tiranë, në mes dy luftrave, Rami Streni, emrin e ti e mban një rrugë në Tiranë, Sadik Pozhegu, në zënës në Korç, u vra bashkë Majder Duçin, Zekeria Regja, erdi për shkolluar, mori burz nga shteti shqiptar, liceu në Korçës, u qua me studiu në universitare me burz shteti shqiptar në Francë, Vebi Lama, Fadil Hysen Hoxha, Amdi Sheu, bashkëpunëtor personal i Enver Hoxhës në dyqanin Flora, njeri shumë enigmatik. Nafid Amoni, Ballata, Gjafer Vokshi, nga familja Vokshi, Ismet Mula, Ali Ja, Zeki Sheu, Miftar Qana, Shefki Mustafa, Adem Kabashi, Shefqet Musliu, Remzi Dushi, Rakip Kryeziu, ky ishte nga Shqiptarët e Kosovës të vendosur në Mizeqe, u vra më pas, Abdurrahman Ajdar Pasha, për se cilën nga ta mund të rendite në detaje, nuk e di nëse duhen shtuar në komunistët më origin nga Gjakova edhe Tuk Jakova, Tonin Jakova dhe Kol Jakova, të cilët ishin në Shkodran, po në një familje me prejardhje nga Gjakova, si që të regon dhe emri tyre. Gjithse si kur petë fjalla për statistika, pse jo duhen shtuar, arsyeja që gjithë ta Gjakovar u bën komunist, shpjegimin ndoshta gjendet, nuk dua të fyej një qytet, por shpjegimin ndoshta gjendet e ka thënë Kursio Malaparte, një autor dhe studiusi njohur shumë botëror, i cili thotë se në luftën e dytë botërore Kominterni, lëvizja komuniste shfrytëzoi shumë prirjet homoseksuale të njerëzve dhe grupime për t'i futur në lidhje joshte, dhe Gjakova ka një njohje për këtë. Nuk dua të fyej, po kur bën studime, merret parasysh këto detaj, dhe këto janë të dhëna pastaj antropologjike, sociologjike, që s'mund të anashkalohen. Është një gjë vërtet interesante, se mendoj që komunizmi ka ardhur nga jugu në Shqipëri, po nuk është ashtu. Kaq për sot, miru pafshim.
Говорит Москва. Говорит Москва. Союз мир, мужик!